Ky projekt ligj ka për qëllim të përcaktoj sakt kornizën ligjore për vendosjen e masave të përkohshme proporcionale për produktet themelore në raste të veçanta të destabilizimit në treg. Me synimin, mbrojtjen e konsumatorit dhe interesit publik, si dhe vendosjen e një mekanizmi të ri, të pavarur, institucional dhe procedural për menaxhimin e situatave që vijnë si rezultat i luhatjeve të theksuara të çmimeve në treg. Gjatë hartimit të këtij projekt ligji, janë marrë në konsiderat rekomandimet të dhëna në aktgjykimin e gjykatës kushtetuese të Republikës së Kosovës në lidhje me ligjin paraprak, i cili ishte i konsideruar në papajtueshmëri me disa nene të kushtetutës, më konkretisht me nenin 7, me nenin 10, me nenin 119 të kushtetutës së Republikës. Ne kemi kërkuar shmangje nga procedurat, por nuk kemi dashur të mbajmë ligjin në vëmendje vetëm tonën. Për atë kemi ftuar të gjitha palët e interesuara. Qeveria inicion procedurën për gjitha bordet e pavarura. Në disa përjashtime të cilat i inicion kuvendi, e njëjta procedurë është edhe këtu. Ministria përcakton dhe përcjell tek qeveria kërkesën për themelimin e bordit pas miratimit të projektit, gjithsesi projekt ligjit, kalimit të tij në ligj nga Kuvendi i Kosovës. Dhe si tillë, qeveria i zhvillon procedurat, qeveria i përzgjedh dhe përcjell kuvendit për miratim, që është situatë e njëjtë me bordin e zyres rregullatorit apo me cilin do autoritet ose bord tjetër. Llogaritja e marzës është në vete, në të cilin parashihet që për produktet e importuara me qëllim të analizës së tregut, vlerësimit apo masave, përcaktimi i marzës apo përcaktimi i çmimit maksimal përfshin çmimin e blerjes së produktit, koston e transportit të llogaritur sipas legjislacionit në fuqi, detyrimet doganore, koston e zhdoganimit që përfshin koston e terminalit doganor, shpedicionit, koston e matjes, sigurisë së produktit, si dhe koston tjetër të faturuar lidhur me zhdoganimin e produktit. Ndërsa për produkte vendore, gjithashtu është e paraparë që për qëllim të analizës vlerësimit dhe masës së përkohshme, vendoset kostoja prodhimit, kostoja shpenzimeve llogaritur sipas legjislacionit në fuqi. Është edhe ky ligj është rishkruar, janë marrë parasysh gjitha komentet. Mund vjen keq që nuk është zënja Emiri këtu për të vazhdu debatin, se ajo e filloi. Koha e Shqipërisë është gjithmonë dhe do të jetë gjithmonë. Nuk ka përfundu koha e Shqipërisë dhe nuk mund të përfundoj. Ne jemi gjithë kalimtar, koha e Shqipërisë dhe e Kosovës është të përhershme. Qysh e parasheni pavarësinë e këtij bordi, kur këtë bord e inicion Mindi, pra Ministria, procedurën e rekrutimit, përzgjedhjes edhe i dërgon 5 kandidat. Thot monitorimin e bën vetë bordi, zbatimin thot e bën vetë bordi, metodologjinë e bën vetë bordi. Tash qysh është pavarësia e këtij bordi, edhe plus nuk e keni caktuar sa shpesh ky bord i raporton kuvendit. Pra gjithçka varet në këta 5-6 njerëz që i zgjidhni. Shqetësimi im është qysh gjithë kjo mundësi e ndërhyrjes në treg varet nga disa persona, edhe çka është me rëndësi në këtë pavarësi që ja keni dhënë vetit me këtë ligj, qysh e përcakton marrën kur vet ninin për marrë, ju nuk fletni për marrë. Shqetësimi jam me anë që tyne, nëse ju i bëni qëto, kallëzoni qysh keni me punu me këtë bord, dhe s'ka kjo të bëj me partinë e juj, se çdo parti që ma kish pru qëto, kësha mendu që është kopje e tregut nga partia e cila do me qeverisë. Tash nëse ju i bëni qëto propozime, une e shumë mundësi në kuvend. Për ndryshe, këtu nuk marrë pjesë fare në votim. Jina vitin 2026, Koha Shqipnis ka kalu mëti, edhe nuk votoj kopje tregut. Marzha nuk përcaktohet në ligj. Marzha është një rezultat i procesit dinamik të tregut dhe analizës së tregut. Për më shumë, Ministra Kusari Lila e shpjegoi shumë mirë dhe e përmendi edhe kushtetutën për anenin 110, kur Republikës Kosovës i ofrohet mundësia që të krijojë organe për rregullimin e tregut në rast kur vetë shteti nuk mund të rregullojë tregun e brendshëm, kështu që me vonesat që kemi pas me trajtimin në gjykatën kushtetuese, ne vetë që kemi humbur kohë në drejtim të letrimin ndihmesës që duhet si institucione të bëjmë drejtim të mbrojtjes së interesit qytetar. Ligji i sjellur nga qeveria tani mendoj që edhe ka nevojën që të procedohet sa më shpejt, edhe ne si komision të bëjmë punën tonë sa më shpejt që është e mundur, në afate sa më të shkurta kohore, që të kemi një bazë ligjore që në rast të destabilizimit në treg të dalim në ndihmë thjesht qytetarëve të vendit. Dhe unë besoj që në këtë fazë edhe nga opozita duhet ta kemi një mirëkuptim, sidomos si rrjedhoje krizave të mëdha ndërkombëtare që po ndodhin, që sa i përket bordit, unë prej asaj që e di, sidomos ato bordet edhe të pavarur, po edhe ekzekutive,
Këtë formulim që ju e keni bo shumë strikte, dhe të menoj që bile ka ma shumë kritere, nashta se shumë institucione tjera. Për shembull, Bordi paraqet të rrjetin 16 financimin dhe raportimi, Bordi paraqet Kuvendit Republikës Kosovës raport 3 mujor mbi gjendjen e tregut dhe mbi masat e përkohshme të ndërmarra.